Unë porsa kreva të drejtën demokratike dhe obligimin qytetar për të votuar në këto zgjedhje që janë shumë të rëndësishme për Republikën tonë. Nga këto zgjedhje do të dalë legjislatura e gjashtë dhe qeveria e re e Kosovës. Duket që dalja e qytetarëve do të jetë masive, moti është i përkyer, nuk ka as shi për të ndajtur në shtëpi e nuk ka as vap për të ikur në vendbanime, jashtë vendbanimeve ku njerëzit jetojnë, kështu që gjithë qytetarëve urime kjo festë e demokracisë.